Mirëmbrëma, njerëz të lirë! Mirëmbrëma, qëndrestarë që s'u dorëzut kurrë! Mirëmbrëma dhe gjithëve ju që me zemër e me shpirt doshit ishit këtu, po u dëbut nga shteti juaj. U dëbut nga shteti juaj nga krika e Rilindjes me Edi Ramën në krye. Është fakt që mbi 1.6 milion shqiptarë sot janë jashtë Shqipërisë. Është fakt që një ndër pesë shqiptarë që sot është në Shqipëri po mendon të largohet. Gjithë kjo për shkak të politikave që ndjek Edi Rama dhe Rilindja. Politika që bazohen në shpopullim dhe abuzim pasurive publike. Kujdes, këto abuzime në lek, sado kolosale janë, nuk janë thjesht abuzime në numra, por janë abuzime që çojnë në shkolla pa nxënës. Janë abuzime që çojnë në spitale pa mjekë e pa ilaçe. Janë abuzime që çojnë në pronar pa prona. Janë abuzime që çojnë në ekonomi pa të ardhme. E për të gjitha këto, për të gjitha këto, ka një emër, ka një përgjegjësi, dhe ky është Edi Rama. Një orë më parë, neve duhet t'i themi këtij njeriu që kishte pushtet absolut 13 vjet, që sot nuk ka më justifikime. Sot nuk ka më fajtor, nuk ka kush i ha më dardha pas shpine. Kur ke të gjithë pushtetin, ke dhe të gjithë përgjegjësinë. Dhe ne sot ne mund të flasim për dështimin e qeverisë në shëndetësi, mund të flasim për dështimin e qeverisë në arsim, mund të flasim për dështimin e qeverisë në siguri publike, në siguri rrugore, në siguri ushqimore, mund të flasim për dështimin e qeverisë në luftën kundër korrupsionit, mund të flasim për dështimin e qeverisë në luftën kundër narkotrafikut. Por nuk ka akuzë më të madhe historike për një qeveri se sa populli kur ikën. Kur populli të largohet, kur populli shkon rrugëve të botës, kjo është akuza më e madhe publike shpopullimi i këtij vendi. Këtu të jemi të gjithë qartë, miq. Nuk kemi ardhur rastësisht, kujtojmë pak ku ishim përpara e ku jemi sot. Unë kujtoj një vend që kishim dy fjalë, nënë dhe baba. Sot kemi prindin 1 dhe prindin 2 sipas asaj qeverie. Kujtoj unë një vend ku kishim dy gjini, mashkull dhe femër. Sot kemi dhjetra e dhjetra gjini që na flet kjo qeveri. Kujtoj një vend ku ne kishim pronat tona, tokat tona. E sot ne kemi qeveri që flet për ish pronar. Kujtoj një vend ku neve ndërtonim rrugë kombëtare të sigurta, me rëndësi gjeostrategjike. E sot qeveria ndërton e abuzon rrugë e tunele që bien brenda vitit. Kujtoj një vend i cili hoqi vizat me vendet e Bashkimit Evropian, u bë vend antar i NATO-s. E sot kemi një qeveri që shpërndan certifikata sigurie kombëtare bandave. Ky është realiteti. Kjo ishte e paimagjinueshme. Pa imagjinoni juve ku ishim përpara? Absolutisht po. Ne e kemi arritur këtë përpara. Imagjinoni të rikthehemi vlerave. Ta kthejmë Shqipërinë vlerën e familjes, ta kthejmë Shqipërinë vlerën e shoqërisë, ta kthejmë Shqipërinë në vlerën perëndimore europiane, e t'i rikthejmë ato dhjetra mijëra e qindra mijëra emigrante të rinj që i ikën, siç kemi bërë dhe më përpara. Po kjo vetë ndodh me një hallkë të parë. Në radhë të parë duhet largohet Rilindja, Edi Rama, ky vend këtu duhet çliruar një orë më parë. Me përndryshe asgjë tjetër s'është e mundur. E jo vetëm ne mund ta imagjinojmë këtë, po unë kam këtu para syve të mi dhjetra burra dhe gra, që jo vetëm e imagjinojmë, po me besimin e tyre, me forcën e tyre, me kurajën e tyre, me përpjekjet e tyre, ata mund të arrijnë, e mund të arrijnë për ju, për familjet tuaja, për brezat që vinë e për gjithë Shqipërinë. Zbashku po qëndrum, Shqipëria fiton. Zbashku po qëndrum, Shqipëria shkon përpara. Hajde të bashkë ta bëjmë këtë Shqipëri. Faleminderit.